Dili me bukur se çdo mëngjes. Në festën e 7 marsi sosh këlqeu, e ju bashkua gëzimit të fëmijëve dhe emocionet e tyre dot nuk i zbeu. Ndërkohë që ecja rrugës, mendoja se cili është urimi më i bukur për ty. Më shfaqën para meje gjitha të kujtime, kur ti pranë meje ke qenë gjithmonë aty. Gjithmonë me mua me një buzëqeshje, me një përqafim aq të ngrohtë. Gjithmonë me mua ndër mësime, kritika, përgëzime, emocione gjithlot. Por ditë me mua duke më mësuar, për gjyra të panjohura që unë nuk i di. Shpjegon, shkruan, e kur s'lodhesh, e çdo ditë për ty është një fillim i ri. Nga dora e mamit të ndava, për gjeta një nën të re. E s'lodhen të them për ty mësuese, shumë falenderime, prandaj urimi më të bukur për ty sot kam ruetur. Gëzuar çdo ditë të jetës tënde, e shtrenjta mësuesja ime.